Hajde thuj po, pra, kamerë, na drejt për drejt. Që, se trak na kena një qift, kështu që ju pysim, sot e kena temën është dita botërore e veshkeve. A ja kishe jep partnerës veshkën, nëse kish pas nevojë? Po. Pa hezitim. Pa hezitim. Okej, ti? Po. E, kallzoni drejt, a një tu kallzu drejt? Po, në po. Po, po. Ti? Po. A thua i kish ra? Ja, ma po, besoj që po. Faleminderit shumë. Bravo. Që trakla? Shumë Që mirë. trakla, pa hezitim po thojnë po. Po s'ka me do njeri që të thot jo Pyetje të shkurt, publikisht. ja kishe veshkën njëri tjetrit. A? Po, Ta po, dy- është ta dy jo. trakla edhe, është bo kjo pyetje në sheshin e Prishtinës. Po. Është bo ma herët e ka shumë persona që thojnë jo. Që na vetëm pe ripërsëritim, Ama, nëse... Kevin, ti që s'po çiftet- thush që, se po thush, a din, Pyetje po, të shkurt. po e zbut. Shumë persona. Gratë kanë thonë jo, burrat kanë thonë po. E vërtet. Po,